Ne kthehemi në studio të diskutojmë tani për turizmin. Unë kam një panel online për të diskutuar mbi problematikat, por pse jo edhe sukseset. Unë prezantoj më njëherë të ftuar, kemi lidhje drejt për drejt Fiorida Zanin, që është operatore turistike. Fiorida, shumë faleminderit që jemi ne. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Kënaqësi. Ndërkohë paralelisht kemi të ftuar edhe zotin Rushdi Kurtishaj, kryetari i Shoqatës së Turizmit në Kosovë nga Shard Travel Kosova. Faleminderit shumë, zoti Kurtisha, që jemi ne. Përshëndetje për ju dhe gjithë të lëshkuës tuaj. Kënaqësi. Miru për njësë diskutimi me Fioritën, sa i takon një mendimi para prak të sezonit turistik. Jemi, po themi, në mes të sezonit dhe ka patur lajme nga më të ndryshme. Fiorita, opinioni juaj parësor, nëse ju kërkojnë një mendim për gjendjen e turizmit, cili është? Atëherë, ne të përshofim kudo ka turistë të huaj, sidomos kryeqytetit Tirana që kryeson me turistët, sidomos ato që vinë për parketat e fundjavës, që vinë nga tende në bastite, dherë të dilëm, Tirana është plot me turistë, po që po dhe vëndet e tjera, ndoshta jo ashtu si të shprite për brektetin njën, duke që nëse çmimet që në fillim të sezonit ishin po gjatë larta, ndoshta tani mund të kenë ulur pak, duke qenë se një pjesë dërmuese e atyre turistëve nuk po shkon në për plazhet e jugut, po turist ka. Okej, okay, ndërkohë më shumë se vjet. Ka një problematik që është diskutuar në rast se shqiptarët e Kosovës po vinë ende masivisht apo jo në Shqipëri. Ke një statistikë ose një mendim për këtë? Fiorida? Po, atyre, statistika nuk ka momentalisht, sepse duhet të kaloj sezonet dhe të bëjnë statistikat e sakta. Po me një rënje të turistëve kosovarë ka qënë për shkak, nuk besoj të çmimeve, besoj për liberalizimin e vizave. Po si që shofim kolegun tonë, unë e shof shpesh në për Shqipëri, si do mos në Sarandë, dhe gjatë muajve të dimrit, që turista kosovarë vinë me autobus, po kemi dhe shofim dhe këtë fundjavë isha në Saran dhe pash targa Kosove, në palas gjithashtu, në gjithë plajët e jugut. Ndoshta nuk ka ash masivisht si vitet e tjera, sepse normalisht dhe ato duan të eksplorojnë vëndet të tjera, po me ndoj që ka. Oke, okay, nërkohë Rushdi, ka patur një ndryshim, po themi, të destinacionit për një pjesë të shqiptarëve të Kosovës, nxitur edhe nga liberalizimi i vizave? Sigurisht që liberalizimi viza për shtetarët e Kosovës ka qenë vetë ndryshimi për vitin 2024. Fatmirësisht kjo periudhë ishte më tepër nga janari deri në muajin prill, deri në fillim të muajit maj. Sigurisht që pas muajit maj kem një rritje bukur të madhe të interesimit të shtetarëve të Kosovës për të kalu pushimet drejt Shqipërisë. Ndoshta ai fluks i madh siç e mësuar ta shohim muajin shkurt mars-prill nuk ka qenë në Shqipëri për shkak të liberalizimit viza, apo lëvizjes së lirë shtetarëve drejt zonës Schengen, por si do që tjetë, tashmë sezonën e verës, prezenca shqiptarëve të Kosovës në Shqipëri është jashtëzakonisht e madhe dhe unë besoj që kjo prezencë do të rritet në vazhdimësi për shkak se diaspora këtë vit sapo ka filluar të vijë në Kosovë dhe me ardhin diasporës në Kosovë, besoj që numri i pushuesve të Kosovës në Shqipëri do të rritë të dukshëm dhe do të kemë shifra shumë të mira dhe pse bazuar në analizat që unë punoj, kemi një rritje dikon rreth 25% në Shëngjen dhe velipoj krasimisht me periudhën e njëtë vit kaluar flasë për qëshorin, ku ne kemi pas 1260 otarë më tepër në vitin 2024, se sa qëshorin e vitit kaluar flasë për kompaninë që unë punoj, flasë për Shard Travel. Andaj, këto statistika janë shumë sakta dhe janë konkrete, pa fryri, apo pa ndërkaq pjesa tjetër e Durrësit, ndoshta ka qenë më pak e frekuentuar, për shkak të asaj që shumë hotele tashmë janë me kontrata fikse, me kontrata garancie, të cilat ato dhoma që kanë arë ditët kaluar me herët, kanë arë kosovar më tepër, apo shqiptarët Kosovës, mos dhe thëmë kosovar, dhe ndoshta disa nga hotelet këtë vit kanë nxënë më tepër dhoma në garancie për shkak të liberalizimit të viza për shqiptarët e Kosovës. Si do që tjetë, prezenca shqiptarëve të Kosovës do tjetë shumë e madhe edhe gjatë këti viti dhe unë besoj që
shifrat do të flasin në fund apo dikon rreth muajit tetor, se sa shqiptar të Kosovës vizituan apo pushuan në Shqipëri, por sigurisht do të kemi edhe këtë vit një bum turistik. Për shqiptar të Kosovës nuk ka destinacion tjetër përpos shtetit tam, flasim për mbi 400 km vijë bregdetare, flasim nga Veriu deri në Jug, flasim për një periudhë shumë të shkurtër të udhëtimit që mundson shqiptarëve të Kosovës që brenda 2.5 orë apo 3 orë të jenë në Shëngjen, mos tam dikon nga Prizreni deri në Italia nuk bën më tepër se 2 orë, apo flasim për pjesën e Durrës tashmë për shkak të punimeve që janë zhvilluar atje për shkak të rrugëve të reja në Durrës janë dikon rreth 3 orë gjysmë edhe deri në Vlorë, e cila Vlora po bëhet një prej top destinacioneve turistike edhe për të ardhmen e turizmit shqiptar. Unë kam ngritë shqetësimet e mia sa i përket çmimeve, sigurisht që ne gjithmonë jemi pranë qytetarëve. Ne kemi një dobësi si shqiptarë të Kosovës për shkak të gjuhës që kemi të përbashkët, për shkak të traditave, për shkak të asaj që ne gjithmonë jemi në Shqipëri dhe na mungon një kulturë, të themi apo një edukim i mirëfill për të rezervuar pushimet tona apo për të planifikuar pushimet tona qysh në muajin janar, shkurt mars. Dhe kjo po i penalizon shumë shqiptarët e Kosovës të çmimet, se sigurisht çmimet të cilat merren në momentin e fundit gjithmonë janë çmime më të shtrejta. Dhe për ne po është e pamundur, sepse në moment fundit po është e pamundur që të kemi çmime të lira, ndaj më tepër në mbetet ne përgjegjësia jonë që të punojmë më tepër me shqiptarët rreth asaj që këta duhet të kenë një planifikim paraprak pushime në mënyrë që ne nga Kosova të marrim dhomën garanci, të marrim përgjegjësitë tona në mënyrë që të kemi vendin ton në hotelet tona anej mandej dhe të flasim pak më shlirë pra matan drinit, sepse është shumë e qartë që rezervimi i agjensive, sidomos polake, ka bërë që numri i pushuzën nga Polonia, besa këtë vit në dhe nga Franca, por edhe nga Evropa në Durrës tjetë i madhë, dhe pak hotele kanë me konceptin all inclusive të cilat kanë dhoma të lira për shqiptarët e Kosovës. Andaj, sigurisht që çmimet të momentit janë çmime më të shtrejta dhe kjo është arsyeshme, por ne si tur operator kemi ngritur këtë shqetësim të çmimeve dhe gjithmonë kemi bashkëbiseduar me operatorët turistikë në Shqipëri, sidomos me hotelet, duke pasur në konsideratë që shqiptarët e Kosovës janë 12 muaj pushues në Shqipëri dhe nuk qëndrojnë vetëm për një udhëtim, por vinë 4-5 herë më brenda vitit. Dhe kjo është arsye pse duhet shiquar turizmin në Kosovë-Shqipëri më ndryshe se sa turizmi me të huajt. Mendoj që në këtë aspekt ka mundësi për të zhvilluar me tutje. Unë besoj që pjesa e parë e pushuesve të Kosovës kanë ardhur në Shqipëri gjatë muajit qershor deri në datën 10 korrik dhe sigurisht që tashmë do të kemi edhe ardhmën e prurit nga diaspora që do të kemi një rritje të madhë të numrit të pushuesve në Shqipëri. Gjithashtu pjesa tjetër e pushuesve të Kosovës të cilët jetojnë dhe veprojnë në Kosovë do ta kenë pjesën e tretë të muajit dhe ditën e fundit të muajit gusht.